Ja kërkesa e papritur e shqiptarit në SBA për Berishën, si u përgjigj Departamenti e Amerikan. Sekretari Amerikan i Shtetit Antony Blinken shpalli kryeministrin shqiptar Sali Berisha dhe familjen e tij non grata për korrupsion madhor. Sipas Departamentit të Shtetit, në kapacitetin e tij si kryeministër në veçantë Berisha u përfshin në akte korruptive, të tilla si keq vërtetësimi fondeve publike dhe ndërhyrja në proceset publike, përfshirë përdorimin e pushtetit të tij në përfitim personal dhe për të pasuruar alatët politik dhe antarët e familjes së tij në kurisë të besimit të publikut shqiptar të institucionet qeveritare dhe zyrtar publik. Gazetari Timi Samardziu tregoi në studio rastin e një shqiptari banues në SBA që i kishte bërë një kërkesë Departamentit Amerikan të Shtetit pas shpalljes së ngrata të Sali Berishës. Kërkesa e drejtuar tash u bë në 9 qershor 2-3 javë pas shpalljes së ngrata të Berishës nga Blinken, tregon gazetari. Sipas këtij kërkesa ishte bërë për të dhënë nga data 1 janar 2000 deri në 8 qershor 2021. Ndërkohë përgjigja e ardhur nga Dash. Zyra refuzon kërkesën tuaj të shkruar sepse nuk ka arsye të forta për të shtyrë departamentit të bëjë kërkime. Një kërkesë e tillë duhet të ketë shumë arsye të forta në mënyrë që personeli i departamentit të fillojë kërkimet mbi çështjen përkatëse. Detajet të tilla përfshirë subjektin, afatin kohor dhe emrat e të gjithë individëve të përfshirë, një numër kontakti si dhe arsyet për pse kërkuesi beson se departamenti mund të ketë të dhëna mbi subjektin në fjalë.